Jo, përshëndetje shqipe të mirë se erdhët të një live i ri. Apet edhe set kena me po një live. Kështu që mirë se erdhët. Ju dhe me thonë kene me po dhe ma vun, ku kom urujt si video dhe me thonë kjo live. Dhe me thonë e kemi edhe një epizod para fundit mësusës. Që i bjen, sët e kryna që tonë para fundit. Pastaj nesër, ose pas nesër, të vjen edhe epizodi apo qaptiri i fundit i mësusës. Edhe nuk ka më, dhe me thonë, e s'kej teacher, u ka një loj që më ka përqy shumë. Gjithmonë, në fillin më ka do këpali edhe thosha njerë, dëshysh, që ka me bone me mësusën edhe. Mirë po, ku e lojt epizodin e parë, në mështinke me qesh shumë. Epizodit 2 e 3 shumë e rodhë, minke ma shumë gjaka dhe në zemër. Edhe tani Anisa, ku gja mu, që shtajnë mu adaptu me këtë loj. Edhe, sëtë kena me lujt, chapterin e para fundit që është ka diçka të bëjë me dhe më thonë chapteri 6. Pastaj i fundit na jet vetëm çka këto. Çka këto. Mirë, po sot kena me lut chapterin e 6. Këtë çin e kena krye. Që shikum thon edhe live-in e kaluam se kum ksy pitë treshi, për shembull kum ksy te teçi. Që ju kete dini që e kum lujt këto me këtë gorillën. Mirë po, kena me lujt qapterin e 6. Okej, okay. Edhe ti përshëndesi pak të atë qetit. Mirë se erdhët edhe ju shqipe. Mirë se ju gjitha. Që shjeni, a jini mirë. Si po kaloni. A jini mirë. Ti shoh komentet që po thejnë, ajde ti shoh a jini mirë, komentet një krejt që shjeni. Okej, okay. Ajde ti shoh komentet. Okej, okay, mirë. Mirë, okej, okay. Kena me lujt shqipe chapterin e 6. Kështu që i shkon mirë me shpërndoqet live-in mësa ma shumë, sepse do jetë një live shumë i shkurt, se kena mi kry shumë shpejt. Dhe me thonë epizodat se nuk është qatë që i fështirë që kjo epizodi 6. I kena 1, 2, 3, 4, 5 epizoda, se cila ma e mirë se tjetra. Që to dytën që e keni po dhe në titull, on është që ajo në titull, dhe me thonë, që e kumbon titullin që kam shtibë mësusi e kjë burim mësusës. Dhe me thonë që të dytin kom e lunë për të fundit, ati. Edhe... Dhe me thonë, pianismi pitë parës, tani që të tretën, të katërtën, po mënej, po, të pensë të tani dytën, ati për me lunë dytën të fundit, kënina. Mirë jemi, okej, okay. Dhe me thonë pak me vonis po vinë fjolla jeme, a qysh? Tash po komentane. Okej, okay, tash pisha që po komentane. Mirë, mirë, okej, okay. Se në, unë ju pyta ma iret, po vinë dhe me thonë që po ka delay. Normal streaming ka delay, se di 10 sekunda, 5 sekunda. Shqyr që jeni mirë, më bon qefi, shola gjithë mund mirë kene më konë. Shola kur s'kene me pos në i dhimbje. Në i fatkitësi shola që thunë mirë, kom ju hec. Shno shrat e po mirë. Përshëndesim ka Zvicra. Falender shumë, allun ju përshëndes juve. Gjithë shqipo që e në atje. Aleikum selam. Okej, okay. Kena me lujt shqipe këtë lujen. Pianizmi pite e para, okej, okay? Kështë që duhet mu matë mirë, se me kanë kemi të bëjmë këtë punë me gjyshen. Së në pithëm shqipe gjyshe, më kam su goja, mi thënë gjyshe. A dhe në pse ku jam në skate teacher, mësusja e rëzishme apo e frishme. Mirë, për mu të që ka jetë, si shme thënë, mendje, mi thënë gjyshe. Se dhe gjyshe është kjo, ta është mësusja është për studenta, mirë, për gjyshe është për djemë të vojzës, a dhe? Apo, po, djallet. Kështu që, atër e nismi, që tonë,
ta kshimi qa kena mi bo mas pari. Okej, okay? Që para se mja njës shqipe kësaj lojës, ju kisha thonë, e kini këtu lartë, të qiti, ku përshkun me të kalëtër, ku e ku më shkujt une, që përshkrun këtu jam gjithë ditën live, në trovo, e që aty dhe me thonë jem sonte, apo sot, mas dite. Edhe kome him me lujt disa lojra, dhe me thonë këtë ditën ati. Shqo që nuk i shkon keq me shku aty edhe me hop një profil, apo një account, është fake, përmene mund është falas me hop edhe me mbo mu follow, se shumisa që pëhin aty s'po mbojnë follow ati, se pëhin si guest, dhe me thonë se misafir, mirë po, është mirë me mbo follow aty, për mos mjë ikatin, se edhe aty unë e hin live, ko gjasi shpesh. Shqo që mirë, apet vazhdojmë. So Misty thought she could trick her students. Well, we got a cracking idea on how to spoil her surprise. Things might get messy. Okay, post na mja prish një farë prank, ja, për një farë pefasije që e poska për dikant. A shumë qonsh puna. Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year. Easter surprise. Të me thonë poska. Duko që edhe të ne shqiptarë të konë një farë feste, s'pe di kur. Sët a dija, nuk e di. A më është sët a dija se di. Dhe me thonë është një fest. Nuk e di a është feste shqiptarëve kja mirë, po dhe me thonë që zinë vez, gura bia që si sene. Oke, okay, e kena gjithë një ngjyrë shtu. E marë mi këtë ngjyrën. Pese që kena me ngjyrët që ta vezë. Mirë, po nuk e di alo se që kena mi po. Oke, okay? Që që qkojnë në lartë. Të dhoma së vitit s'kemi kur qonë. Qa ko këtu? Qonë kjoj. Oke, okay, se kësi që prejnë si lojthike. Një lepak. Një gjitas. Apo dhe si letrë kje përdurët. Si tejpatin. Mirë, i kena 3 gjona. I kena morë me njerë 3 gjora. Para me ndëni. Qa që shpejt i kena morë. A më shikjet që tu, apo? Tje. Ja, ku mësu ko gjase i shumë mësu së stashme. Mirë, këtu lartë shpeshje s'pas mi asë gjonë, shkojnë apusht. Në kuzhin. Opa, që ku i posa këta vezet e mdoja. Ta është të cila, pëse se të qkja e para, duhet me bëndi shka. Mirë, për në vynë edhe dishka tjetër. Se, që shë kjo marë kune këtë thikën, duhet me prej mas para. Pëse që shpo ma qëtë me shenjt kuqe. Pastaj duhet edhe diçka duhet më marr. Edhe diçka duhet më marr. Mos kemi na gjon. Aha, çe. Oh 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 oh. Pikum ka po mre. Aha, okay. E po është aty në tavolinë slime. E slime është si lloj pudinke. Është ngjyrë gjelbër për si gjelle. Aden është si lloj pudinke që ngjitet në trupe. Qështu diçka, si lloj lepako ma shkur të shqip. Që qëtu? Okej, okay. A është si slime, apo që e slime? This will always be my... Slime, be jo kja dhe është si kur gumbe, që shme thonë. E me qëtu kena mja bon, vesh takshur mi ka po vjen kje, se po na vjen këtu në kuzhine, po na nxeni, shola shkon sipër. Hajde, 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 come on. E shqyqyr, jo, sa kesh të thonë shqyqyr, po jo. O të ullë që aty, o të ullë me pushum duket. Jo, zbën në Shqipe se duhet keme prit desa qënë larë, se adenu në kur pjenisi me bond, dhe me thonë procesin, këtu keve shpo vjen kuzhin. Duhet me prit desa qënë larë të kjo. Ose aden qa, përshkojna pibina zilës jashtë. Kje del për jashtë të tani. Jo, që a thash o të orë të unë kjo. Që, si kur me thirën në këto, si janë të thirën. Kush për të thirë ty? Kush për të thirë ty, ha? Unë s'për të thirë. Se kam i din kur me të thirë. Mirë, ta prejna, dhe me thonë, spari herë e prejna që të vizën. Dytën, ja vendus me qatë slojmin. Tretën, ja vendus me lepakun, edhe të katërtën këtë me ngjyrë, hajde. E para e prejna, pasta ja vendusim slojmin. Qashtu, tani ja vendusim këtë ngjitësin. Ma shpejt, tani e ngjyrosim për mos mu dalu kjo ngjitësi. And to top it off, mirë. Grand reveal. Qashtu. Blow everyone's mind at the party tonight.
Tash, dhe me thonë kje pos ka pos si loj qokolode brenda. Dhe me thonë statu qokolode kjo. Më susja. Ta shemi tash qatë jel dëndull. Kur ta merë aty para njerëzve. Edhe dënë me kalzu që ka bon kjo dhe. Oh, I just keep winning life, don't I? Kushon ki djali këtjetër këtu me kapel? Prepare to be... Amazed! Gjesi për që shosh kjo slojmi? Kjo shosh kjo djali me kapel? I ri koka, me kapel në gjyrë silver, që shto? I ri koka, adi? Se pas na po najer këtu. I shkon mirë, ta kisha morë që ato edhe najer. E vazhdojmë tjetërën, somis ti, e zeksaret apot her new trample. Oh, jo. Jo, këto me trampolin doshta mja ullon në epizodën e fundit. Se që kjo është që përdo mja bon si surpriz. Hajtë se e heki tash. Amo patete për du kam e këshu filmin se smuj me i bek. Oh, I'm so excited to go on the trampoline today. So much fun. Oh, the sun will be shining down. Shumë për ta shuruam këta me zhvite. Jumping way. Love will... Okej, okay. Që tomë po kom qef mjau lonë pastaj, okej, okay? Në fund. Se s'po kom qef mjau bon spoiler, mjau prish. Se që shi ju kumprim tu. Se dhe titulli është për qatë qapter, ade? E po kom qef mjau lonë të fundit që tonë dytën, po shkojna me tretën. Okej? Okay? Misty's fake surprise is about to turn into a real nightmare. Surpriza e mësusës, që është fake, për hajgore, ko mu shëndru në realitet. Qenë këta lakuriqa. Lakuriqa të kinës. Open up your surprise! That! Don't worry, my dear! Po, s'ka fobi kjo pi lakuriqave. Valla dhe unë e këm fobi ka njëherë. A pësë një, unë ka hinë shipe në mromje në shpi. Ma herët, një lakuriq. Normal që ata vetëm notën, shojnë ditën ju. Edhe, o, zëtë shumë jenë. Shumë jenë të frikshëm. Ta ne qa kum hek dhe sa kum qitja shpis. Oke. Qa kina mi bo është dhe me thonë qatë surprizën që kem susja ja paska bo mësusit. Ade? Ja paska bo kinë saj mutut se kepe din qaj ka fobi, ade? Për i lakuriqave. Mirë po unë tash kom ja këthy. Lakuriqa që jenë plastikit mi a shëndru në realitet. Dhe me thonë mi a pru lakuriqet vërtit që fluturojnë. Mirë po, ku kina mi mora ta lakuriqen, se di mos ka me ku në kulmë, sa ata në për kulmë arrejnë. Mirë, atëhere, ti kontrolu në mas poj që ta dhumë atë pusht, mos po gjojnë anaj gjonë që... On që të ofër është, ofër është. Oj, larkë ku ka. Tu s'ka kur gjonë, atëhere, duhet në kuzhin me hi, po bashkë në kuzhin kjo në të shku. Që do me thonë... Mirë. Atëre, që, si kur me mni të fol, e ndrej drejtimin. Që shonë është e mundshme kjo kështu? Që shonë është e mundshme kjo kështu, apo mni të fol, shepa qësh? Që, qire? O burë, këtu imrena nuk kini imrena unalë, që ta është përshkëm kuzhinë, si kur mu mni të fol. Ok, po shkën lartë, mirë, atëherë po na le neve këtu poshtë vendin e thotë. Edhe, ok, qëtu e pas na këtë kutin e dhurotës. Për me mujtë, mishtia ta lakuriqat që janë fake. Ok. Kësi loj... loj që i britë, dhe me thonë për mende zjarën. Me shko pa zjarën, normal. Edhe që na vynë, është pak, është këtë qëto, apo? Wow! I'm really beautiful! Okej... Okay. A, mësë është kjo kutinja... Opa! Mësë është kjo kutinja për mishtin lakuriqat këto, qëre një kutinje metalit. Vesh pak... Unë e qipe sa ka mujt me ledzu për qëtë qapter, dhe me thonë... ka lakuriqat që rrinë në kullëm, adhe, se s'kena komi martit e kunë sa unë ata nuk rrinë, murë... Dhe me thonë, na duhet me shku atë i lartë në kulëm, a peshini qatë o gjokën,
duhet me shkoqet e nat. Edhe mi kapa ta lëkuricit. Këtu brenda s'bese që ka, i marrim këta shkallat që i kam vetëm dorë, i vendos me qëto, për me mujt me yp nalt. Këtu më doko s'ka pas asë gjëmo, jo. Tere, i hypun knena. Ashtu. I marrim këta shkallat e tjera. I vendos me qëto, edhe, let's go. I mi ypëm kullëm. Shpis. Tash e marrëm, shikon e shqipe qar kullum ko kjo. Me mujt pi që të nalt. Me fjet që të nalt me bo një bazu me, adi një kemp, temin. Edhe që tu e ko që u gjaku ko është. Dhe me thonë që tu mundet me bazë lakurica, po as një spekalt zënë dit tash. Mirë po na e vendosëm që të farë qishtu. Edhe dhe me thonë ata rrinë që ho është ajo më spull. Vesh pak, mu shë une me hinë të dritarja. Pa ropu është që shqipe kjo është një glitch. Që kjo është një glitch, apëshe. Që pëse ju duhet me provu, apëshe. Nuk ku më shdryp krejt poshtë, po të ka ty dytë. Hehe. Mo është një glitch që duhet e keni mësu. Dhe me thonë, tani me mësu nga ume, ja bënja dhe ju qështu. Okej, okay, bashkë janë të orë nga kuzhina. Edhe në kuzhinë kemi punë. Kështu që, dhe me thonë, në kuzhinë kemi punë. Këto shkopat e zjarrit për dorën, për të ogjaku. Ku ta kall, ogjaku të më thonë qëtë tym, edhe ta ikim pja ty, lakuricet. Se për nërëshe, s'kena që shmi kapa të anë, se së një kapish, e direkt ata in taj ka faze metalet aty. Dhe me thonë qëto është ogjaku, që shkon ty miler, ta shë kall me, edhe që, lakuricet po ikin, që i bjen, na kena vendos aty, me shpak të anali këtë, qështu, se pëshek kja tani me njerë e din thët aha, ku ka kondi kështu që shabaj ka imësu si të greni aha I got you aha punish you, you little rascal a unë shët suse, a mund është ka dritarja me ardhë a? Po, ka me u postu si video, po. Okej. Okay. Oh, a mune të dhe jash me dola? Shpak na duhet, opa. Kem dohet me sa idea dhe jash mune të me dola, po, qëto, në teras. Shpak na, opa. Oh, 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 oh. I will make sure you're never bothered. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Oh, oh shit. Na kena pos me shku e ati nalt. Na kemi pos me shku nalt, pos mujta me shku se kje ke qëtu. Kështu që shkojnë ata kështu të gjaku. Qëtu shqipe është një, është tavone që e ka marrit ata kimikalet, ade. Mirë po. Tash, s'po mujna me imati. Që, shikane shqipe lakuricet ku ka njët brenda, shikane. Tash e marrum në këtu. Edhe shkojna ja bojna prankin e vërtit, si kja ka po prank fake. O, pa rash pusht, zdo është ta me ropo. Shnash. Kja shqipe ka po fake. Dhe, opa, pikun ka, s'kam diçka se e kisha fut, me najtore të po s'kam. Ajtë se qekuj kam shkollat, kje s'munet me hyp knina. A munet? Ajtë ta shohim. Me bo me mujt, pasho, ajtë se ja i ki shkollat të ne. A, gjyshe, qa bojna e mirë. Okej, okay, qëkojna pra, në shpak, tja gjoj që ati e shkollot. Edhe qëkojna ma shpejt në atash në kuzhin, edhe t'i vendosim që aty kja e dhurata. Para se kja me ardhë, se son të në nërradhë. Këta dhe me thonë shko pas zjarës në vynë, mo t'i gjoj, në? Qëkojna këtu, opa, dhe kjo pikin i na po vjen vetëm. Su në arritë me ku. Okej, okay, po shkojnë lartë kja. U ka marrë menç, sot të ditë e shqipeqyrë. Ju ka po tru një budat, që veshë të usilë në përshpi, shikëne. I marrëm shqipe këta lakuricat, i vendosëm të dhurata këtu, i hekëm këta tjerat fejk, i vendosëm të vërtetat, i ambyllëm. Opa, mas me ja është, mas me ja është. E ka marrë shumë... Mirë, ja kena po shqipe super, ja kena kry me sukses. Ta shem tash ku ta hop, do me ndërë sa është fejk. Tara, ku ta shem aty.
Ooh. What? That. Oh, Francis. Kur peni këtë mësusën tu për tit pëmbot, qefi. Oh, që ku kop, që Spider-Man-i. Stop it. Që mësusë ma shumë për tu të cë gruja. Që shmërtu të burë që ka qëmë. Okej, okay, jem ti myt, valla, shumë jem ti myt të dyrë. Ja bojna next. Që shu tha shipe, kjo është një video shumë ma shkurt se ato tjerët, okej? Okay? Se kom u kry ma shpejt. Se... është edhe my late. Okay. Misty skateboarding session is about to take a twisted turn. Dhe shka pos me të bëjmë skateboard, me asit që hecish. Oh, you know I can't resist you. Okay. Edhe kësoj po din kjo migroj, da. Here we go. Qyre, qëfar stili ka bon? I'm a natural at this. Qyre, qëfar stili ka bon me skateboard, dhe kësi skills, ha? As ata pro skaterat nuk din me po. Qa u po të orë jash direkt. Mirë, qa kena mi po. Ta shumë qka përna e të loja mas pari. Në këtu qa kena na i sen. Duhet me kontroluat që tu nëse që tu ka skejn. Po ka gjithë mund ishka. Ta morën një qësi pajser. Për shdë rast. Me mujt me gëdit këto. O po, është orë të kjo shtëpia vogër. Ushtrime me po. Shqipe ushtrimet më si leni kur. Prejt mund shumë i morë që ta shkollët. Se po pritej ka një herë me shkue o kula. Po mi morë shkollët direkt, për me muj tjera here. Me hyp direkt e këtu brenda. Edhe ju shqipe mundi mi apo qështu. Për me mujt me hyp pas daj adi. Mirë. Ta shkëtu lartë, mujna me kontrolu. Qka të na jetë mas pori. Tuz, besaj që në përkësi të lopa kodi shka njerë. Tu di shka. Jo. Dhoma e skulpturave. Tu. Oh, që skejti? Që kjo skejti? Ha që i kisha grojt edhe unë që ti. I kum grojt kojmë konë, shqipe ma herët, ma jeri e përdorësha shumë me qësi. Që onë shkësi? Si që i qeta si si loja për letra që është, për mingjit letrat. Okej, okay, zbesej që na vyrë kjo. Mi për mujna me gëdit. Që më rune për kopja ton të dirën kjo për mshet. Nice, okej. Okay. Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous. Këtu s'kemi kur gjon. Dhe me thonë për momentin vesh një sene kena marrë. Ate shkojnë apo është se këtu nga s'kemi kur gjo. Kuzhin du të me posë diçka. Oke, okay, që a thash qonë kësen. Angë si folje kuzhinë. Si që është si lojë shumë e hol. Gotë të transparente, shumë e but. Oke, okay, që të dy ati kjena. E adhe diçka nga vynë. Vesh pak, a jena konë. Oke, okay, më po drumë si nga thonë. Op. Po, qëtu është? Këto me mujt njerë me gëdit në kokë, vesht po kam qef me gëdit në kokë. O, është të qkje dhoma mos ka bufësha. Jo. Të qkje dhoma. I will get you now, let's just get you alive. Ok. Turte, turte po kam qef, turte po kam qef. Torte. Torte. O, torte. Susja, që shpithaj në kryt të këshirë, për zbën. Zbën shumë e këshirë kësi se. Dhomin synë për staj. Që shka bërtit. Era parë që përni të bërtit. I kena marë një vaj. Vaj kësi për kjerë, po, vaj, normal. Okej. Okay. Place the skateboard in the perfect spot. Vendose këtë skatin për thot në vendin perfect. Êshtë pak. Besej që duhet me vendos në qatë vend ku kja e ka marrë, dhe me thonë, parës. Ku të shku? Dhe me thonë,
Dhe me thonë, besit që duhet mjallon që aty gotit të ofer tavolinës që skejtin mas pari. Për me mujt kjo dhe me thonë, pite tavolina mulshu të tja, din si kur pares që ulshu. Mirë po njerë smuji se kjo është jasht. Êshtë pak duhet me thirë këton brenda. Se kjo tash rri për jasht, tash shumë. Hajtë smuji me hop që të jenë se për mbyllë shpesher kjo me drynë. Prit, on shbirë me thirë nalt. Hajde nalt. Hajde nalt. Edhe me mujt që tu kjo tash me nejt, on shmirë. Hajde. Aty. Hajde isho lajnë që aty brenda. Jo, s'po him brenda. Hajde knina. Hajde inë që tu në banjo edhe këshyru pak. Se ki marak ti mu këshyra, je bukura jo. Vesh pak ta marrë edhe që qelë se në në. Ta marrë që qelë se për në vinë për të dera poshtë. A ke në gjyrë blu, aho? Dera poshtë, kresore. Po pse nuk po hinë këtu brenda? Qa po rinë vish për jo është ta? Që? Po hinë që tu të qke dera dikun hinë. I will punish you, you little rascals. Që apes po hinë. Ja paska, e paska po një jetin kjo. Pa tjetër me dol për jo është ta. Adin e paska po një jet. E paska po një jet me dol. O, këtë në kop. O, qëfar gabimi. Mu kanë nga drugishtat. Mirë, atëherë mujna na shpejt për me shkuma se kjo është nalt tash. Se tash deri sa tasi kjo vënohet pak. Kisho allo sven të poshme njerë, okej. Vish pak tja hopom. Am ka po apet. O, sot të mlonë rat kjo, vish pak. Okej, smujnë. Vish pak, kësoj duhet vish me torë të ftyrës mja vindus. On të i brenda, ha? Okej, on shtu ullë me këshurë të lizer, isho allo. Jo, mare për jo është ta për të lafet. I will make sure you're never bothered. Po hajde betalojna nosht. Hajde betalojna nosht një del për josht tani ta marrën qefin se s'po mund është me nalo vlo apshe. Pe thiri pa pet kjo është të dorë për joshta. Dhe me thonë është pa tjetër që keme dorë për joshta. Nuk i di, është e programume. Që ato s'po vjen kënina kjo. Do të me prirë desat këtheje tani për joshtit. Ice Cream 7 nuk ka dal, alo. Aja nuk është loj oficiale për Keplerionve. Është një fans që e ka bo, nuk është loj originale. Okej, okay. Për s'ka shku me bo ushtrime. Ama apet s'mujna, na vesht ta hapit dire në maspari. Që, me t'kaltër. Qishtu. Qile diren, edhe heke që ton kurthin se përna pëngan. Vesh pak, mujna kësoj mja vendus kurthin. Okej, okay, mujna kësoj mja vendus kurthin. Qysh kina mja bo këtë pun, është kom e thirë. Eshpa, kom e thirë edhe kom e thonë me orë qëtu. Me orë qëtu edhe kom ja vendosë që tonë qështu. Mirë, hajde tash. Hajde. Isholla nuk nëzem mund koma këtu. Qështu, hajde tash. I will make sure you'll never bother me again. Qa bo një marashtu me dorë? Ka boni me dorë, mas ty që kja e ka kap me dorë ato. Okej, okay, ka hinë dho, mirë. Shqipeta që kina shonë, se s'ka mua i gore. Okej, okay? Ja vendosëm skejtin që tu. Qashtu, e morëm këtë vajin. E lyna vendin pak për me fshit kjo. E morëmi këtë foljen. E vendosëmi foljen që tu. Edhe që, që kina boni, ja kina lënë skejtin ati për para. Tash kjo, dhe në mu bon pro skejtere. Para mena, pro skejtere. Edhe ko me dosh mi kalëzu bote se kush është Miss T. Miss Teacher. Oh, you know I can't resist you. Okay, here we go. What? Oh, stupid brats. You'll... Së për mund as mes. E kena më bështjel mirë. Si palacink. Okej, okay, ku pak ma i gjatë që kjo mision. Mi po. E kena kalu. Dhe me thonë në ka jetë tash. Ndokët vështë edhe pak takshirë. Ndokët në ka jetë misioni fundit. Pastaj këtë dytin me lojt.
Se edhe 12 energjia i posta, që këto nartë. Okej. Okay. Jo kjo, dhe me thonë, qëton, atere kena qëton të fundit, pastaj këtë dytën, me trampolin, atere e pojna qëton, të penstën. E para fundit. By the time he's seen Francis' performance is over, people will be raving about this masterpiece. Jo masterpiece, po mosterpiece. Që i bjen, poskat... Që i bjen diçka poskat bëj me mi. Me mi. Me rrëtës. O, oh, besa po lakmaj që shtu kupishat që ta shumë po duhur si Romeo me Gjiljetë. Qa shumë? O, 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 ja poska... Stupid foot was in the wrong place as usual. Ja pas ka shkel komën kem susja. Edhe këto po fajson. Ja ka shkel komën susja këtij, apo se nuk po di me vallzuki. Edhe pi thot ti ki fajat, apo she. Shpak se zakonisht që tu Ellen Chelsea kjo. Të çike tepia, pas pe hek tepin si here. E pas kanë po patch. Në update-in e kalum, ke mujt të tepia e kalon qecën e derës, gjithmon. Okej. Okay. Qa posë mi të bëjmë është, ma spaj përshkune të shtëpia e vogël. A fa këtu në i sen? Oh, qa është kjusen? Why hold a singing competition? No one can sing better than I do. Smoke, që i bjen tëm. Tëm? Aha, mos është për a... Si është si një loj maqine kja që e përdori në për festival, në për koncerte, muzikura, apo show, qështu, që qëtë tëm, ade? Dhe me thonë qëtu kina me vendosë në akton, por me qëtë tëm. Edhe këtu, nërmal këta, shumë furt, okej. Okay. Atëhere, edhe kjo laptopi, nërmal, mirë për na vynë edhe të shkase, nuk e di që është veshme që kaqë. Okej. Okay. Është orë në kuzhin kja, kina përshkona... Shkojnë apër qenina. Se s'po shkojnë qenina mërë. Edhe përshkojnë. Opa, që tu është kjo. Përshkojnë. Në bodrum, kje veshën të dollë për joshtë. A që shpeshojnë. Okej, okay, ka dollë për jashtë. Me shkojnë me këshirë pak koncertin. O, oh, që përshetë dhe shka tu vizlu qëtu. Mouse traps. Kur tha mi? Kur tha të minve? Okay. Apply box of mouse traps on the dance floor. Vendosi këta kurthat e mausve, e minve në skenën e vallëzimit aty. Ti spoke sure. Okay. A ka dhënë asnjë tjetër këtu me bon si divesh? Ta pres me disa të largohet kë pak për të çaja. Oh. Okay, ti shkon na piknik, ha? Ashtu to lapet jashta? Jo. Okej, okay, që tu kena mja vendos këton që bën ty... Jo, njerë du të mja vendos ta, dhe me thonë... Oh, okej. Okay. Use the smoke machine wisely. E vendosim këtë... Qështu? Për me qitym. Oh, sa for, set up the party mood for dance rehearsal. Vendose për thëtë muzikën, aha. Muzikën, pite telefonet, ha? Let's have another dance with Mr. Honey, I will make sure to... Okej, okay, ma ka dhejt cilin muzik e pëlqen kja. Okej, okay, ku mjallë shu? Okej, okay, okej, okay, okej, okay, jakum shu, jakum shu, jakum shu muzikën. Amo nuk pëllu me knu që kjo muzikën se po marrë copyright në për YouTube. Ku marrë të video ja kalume, kështu që... Qëtë muzikën po kam qëtë me full, që tu pa unol, për mës mu një muzika, okej, okay? Për mës për një muzika. Se po ma bon copyright YouTube-ja që pëlqen muzika në Scary Teacher, okej? Okay? Shqy që kom e full ishë mos me lon këtë muzika në munije, okej? Okay? Hajde mësuse, hajde! Hajde mësuse, hajde! Hajde shka aty! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde ma shpetë, se su po foli ma shumë! Se po njët muzika, po ma bon copyright tani për palilje, hajde! Hec, hec, hec! Suse, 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 hajde mo! Hajde, hajde! Hajde mu, hajde, hajde, hajde. Mirë. Wow. Wow.
Okej, okay. Oh, oh, oh. Okej, okay. Shkoj, mirë, super. E kryte me këtë mision. Shola nalo që ke muzik ma shpet, okej, okay. Arsio është i pepse po foli është se në për dhe me thonë, disa epizode lëshuat një muzik. Atë muzikën këta duhet me marë pa copyright. Dhe me thonë, firma e kësoj lojës, kërë i teacher duhet me shku mi marë që janë pa copyright, dhe me thonë, muzikat. Jo me shku mi amor muzikat që i ka bo dikush, po që janë falas, ade. Se tani, une po kam problem. Edhe këta, kanë për këtyn e spe unin. Mirë, në ka jetë edhe misioni fundit. Epizodi fundit në ka jetë për sëtë. Dhe me thonë, sa kena bo live data, kena bo 36 minuta që i bjen, edhe që to me kry fix 40 minuta. Dhe me thonë e fundit tonë shqike shqipe me trampolin, okej? Okay? So Misty is excited about her new trampoline, huh? I guess we can make it prickle to her friends. Okej, okay. Pos me mja prish trampolinën shqipe, shë? Oh, I'm so excited to go on the trampoline today. So much fun. Oh, the sun will be shining down. Francis and I jumping away. Oh, love will. Okay. Po sta më aprish trampolinën që shpesh. Definitely be in the air. Oh, and most of all, a perfect world with no bratty kids around. Mirë, besoj se shpagon të vizlu që të një kësi kaktus. Që kjo? Okej, okay, beti që kena me bo me këtë kaktusin, që po ma merë menja duhet me qutë e trampolina. Edhe kur të kësen kja. Okej, okay. Atere, qëkojna pro kaktusin e kem. Këtu dishka të kishtë pia vugull. Asgjohën sa ty. Shkojnë alart. Këtë kaktusin ta shpetina që kena me bo. Na vynë edhe ti të shka. Se me një sen nuk mujna me kry krejt. Okej, okay, kena marrë apet një kësi thik. Kjes për na vyke që to jenë të eqit. Në disa loja jenë të eqit. Po pëse jenë të eqit vesh për me gëdit në susen. Se disa materiale që dolin shpesh i bjen që ata nuk na duen për me kry mision. Opa, bashkë tu onshtu ohërët kja. Okej, okay, mirë. Edhe diçka, okej, okay, qonë kisen. Amos, kësi pen. Pen në gjyrë blu. Që përdore dhe me thonë për gjilpon, adi. Mirë. Okej, okay, pesej se s'na vytë mon ajsen. Na shqipe mujnë atash me shku për joshta. Ku ku apet ka i me kësy brenda, qa ko mërë kjo kështu. I rapor që pëshot që dy herë të kësy. Këtë gjithë mund, vesh njerë ka kësy, edhe moj jo, a mo tash ka dy herë për kësen, që ku qëkën apet. O, zët, okej, okay. I kena mërë që për qëto trija, se dija na vynë mon ajsen, që ko është trampolina atje. A na vynë mon ajsen dhe me thonë, me këtë dytën e prejna trampolinën, me të parën e vendosëm poshtë trampolinës, edhe me tretën ja vendosim penin, që shë ka trampolina. Edhe s'bese që na duhet mon ajgjon. Okej, okay. Hajde shqipe, prej na me të parën. Ashtu ja vendosmi këtë kaktusin këtu. Edhe kepum. O është epizoda ma në shkurë që kja, asë një minutë së më ka zgotë. Para me në. Asë një minutë së më ka zgotë, ej. Të me thonë që kjo është qaj epizodi që jene to e po vetëm në foto, ade. Ate ta shumë tash ku të rjasht. Edhe ku qëkën me atë Francisën. Me kësyn, trampolin. Fix 40 minuta. Hajde, bo. Look at me, Francis! I'm flying! Oh! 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 Oh!
Pja e këto, që ka kjo kaktu si ka si shumë si fe, si thera e nata shumë këshia ade. Më shtin me kjerë që shpoksen kja direkte që aty pëngulitet. Ok, që ka që për u konë, paramenën e 20 minuta live. Paramenën e 20 minuta live kena nejt vetëm. E adhe s'ko mo, dhe me thonë që a i bjenë për që qaptere kena kry. Vetëm 20 minuta live i nakon, paramenë mirë për shqipe. Na kena me vazhdu live-in. Ku për shqipnik dhe me thonë këtu me t'kate, ku për shkruun këtu jem gjithë ditën live. Dhe me thonë trovo jam. Edhe kena me vazhdu aty. Se për shqipë në YouTube e su në rri ma shumë se 5-6 orë. Se algoritmi i YouTube-ës nuk funksionen fër qysh kemi qef na. E aty dhe me thonë mujna me net ma shumë se 5 orë live. Që është pak ma nërysh, apë guptani. Shqu që neve shqipë në ka e këtu edhe një chapter. Mirë po që kjo chapteri ku më konë chapteri ma i gjatë, okej? Kena me lujtë nesër për sëri. Që chapterin e fundit. Dhe me thonë, kjo chapteri ka 1, 2, 3, 4, 5. Edhe i amorëm edhe 2 që i ka të që kja qëto. Se kja lidhët me qëton, që kja. I ka vetëm 2 këto. Okej? E na kena me lujtë qëto 2-jat, edhe që ta 5, 7, nesër. Edhe s'ka mos kjo i teacher. Dhe me thonë, që kja u konë që aja. Edhe pas taj new chapter, ku të vinë chapterat e ri, na i presëm. Adi? Dhe ku të vinë ata na i presëm. Kështu që, pas taj kanë me orë shqipe shumë loja. Nërmal që ta u lonë të për juve bënë gjithë dit loja të reja. Edhe kene me po loja tjera që kanë me orë dhe kena me lujtë bashkë, okej? Okay? Kështu që ju duar shumë, faleminderit për supportin, shqipët e mija, faleminderit për fjallët e mira. Faleminderit gjithve që kju konë fundi i kësoj epizod dhe i këti qapte i shqipën. Qësë ju ka pëlqy shqipë, bënë një like. Qësë ju ka pëlqy edhe mas shumë tim, bënë një subscribe për mës me up asni live stream, asni video, asni kur gjon heq, asni lajmë tri, sun edhe lojme ja për tu. Nërmal, kësi lojme do me thonë për lojna. Edhe ju duar shumë, ju rritë zoti juve gjithashtu edhe familjen e ju, ju dhash pasori, falëndim të shëndet gjithmonë të njëri. Mirë pafshim edhe do shihemi shumë shpejt në video të radhë shefin. Edhe njerë për fund pju thom, kena me vazhdu lojfin në Trovo. Kena me lujt futbol dhe disa loja tjera, kështu që ju shohëm atje. Ju duar shumë edhe do shihemi në video të radhës edhe në live stream atyre. Ju duar shumë të ulon.